Fol shqip me fëmijët tu. Fol shqip se je shqiptar. Shqiptarit që del në gorbet, për mu s'ka qare pa i pos dy ftyra. Ju kështu dy ftyra si dallavergji, ju e çfarë? Po kështu njëna jashtë, njëna mrena. Jashtë, në shtetin ku jetu, duhesh mu integru, duhesh me mësu gjuhën, mi respektu ligjet, me punu edhe mu sjell si njeri normal. Nuk mundesh me nejt 20 vjet në Gjermani edhe me prit krejt shteti mu përshtot me ty. Ti e ardh këtu e ti duhesh mu përshtot. Problemi është ata që e teprujnë, e harrojnë krejt kush jon. E harrojnë gjuhën, i harrojnë traditat, harrojnë prej ku janë nord. E për mua ato gabujnë. Unë e këtu kom lind në Gjermani edhe kom qef gjithë veç me shku në Kosovë. Në menimin tem, si i mshel dyert e shtëpisë tone, duhesh mu kon shqiptar, albana. Fol shqip me fëmijët tu. Fol shqip se je shqiptar. Moj traditat shqiptare. Kallëzoje fëmijëve prej kohët je, se që s'jam së ti, s'jam së kërkushi. Mundesh mu kon integrum 100% shtetin ku jeton edhe apet mu kon shqiptar. Këto janë dy sene që nuk luftojnë njëna me tjetrin. Një shqiptare që punon, respektuhet, e flet gjuhën e vendit edhe e kryen punën siç duhet, i arrit vlerën edhe vetit edhe krejt shqiptarëve që jetë